më thuaj pak prej sa orësh je nisur nga Greqia për të ardhur në Unë janë nisur në 4:30 me të grekut. E kam marrë në mëngjes. Për të natën ka dhe e thot 5 orë, 6 orë që ka marrë. Ku e dëgjova dje, nuk flasëm. Përse ke ardhur? Erdha të takoj kryeministrin e Shqipërisë. Na ka mbrojtur deri më sot, na ka mbrojtur. Po për çfarë? Për të tëra. Për si refugjatët, të tëra na ka bërë më të mirat e. Sa vite keni në Unë ngrim kam 35 vjet. Që kur unë mbyll minierë, kam punuar minierë të Omeshit, të Gurguq, pastaj i kanë lënë. Pse jeni kaq i entuziazmuar për të takuar kryeministrin? Duhet ta takoj një herë. Kam qef. Më do zemra. Jo se s'dua, tash unë duhet ta takoj thjesht. Më kemi parë në televizor, tash po duhet të flas. Nga afër duhet ta takoj një herë. Kam. Nuk e keni takuar kur më parë? Largë kam parë, po me Vatosnanën, po sa ishte Vatosnana jam takuar. Kem patur. Me na Bigdoklin, me ato që ka patur për bat, e më shumë. Në Mokru që erdhi Vatosnana atë, i da dolën këta të das, dhe shu bëm cop atje. Pastaj. Çfarë të thonë shkaj? Të jetë. Keni bërë gjithë këtë rrugë për të takuar Për të takuar vetëm kryeministrin e Shqipërisë. Mendon se do ju takoj kryeministri? Unë nuk e di. Se unë kam qef ta takoj si fikish, s'dua asnjë tjetër. Po ta takoj atë, pastaj s'duhet të jetoj më. S'dua, aq më mbushë. S'dua më më. Është një lidër që për mua ajo është koka e Shqipërisë sot për sot. Si në Greqi edhe këtu ajo. Ju e dini që takimi mbaron rreth orës 6 pasdite, do prisni deri në. Po unë do pres edhe një muaj këtu. Një muaj për atë burë do pres. Edhe jetën do aja për atë burë. E kam dhënë dhe do të jap për Partinë Socialiste të Shqipërisë. Është njeriu mi qilë për mua, nuk flas për tjerë. Unë kam mirë burë, ai më futën ata me mingjanë, me të tarën, burë më ka futën. Erdhën, më kam qenë në Mokër, tash erdhën në rrinë në Dënisht. Në Mokër atje erdhën, tarën, me familjen më morën. Shumë të